إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أمر ربي بالقسط وأقيموا الصلاة وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. صدق الله العظيم. Falënderimi dhe lavdrimi takon Allahu Dhul Xhelal. Atë e falenderojmë, prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavat dhe selame i dërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që e pasuan dhe pasojnë rrugën e Muhamedit alayhis salam, paqja dhe mëshira, begatit e Allahut xhaleshanuhu qoftë mbi të gjithë ata. Të respektuar vëllezër besimtar, sot në këtë ditë të bekuar të xhamas, do të vazhdojmë shpjegimin e emrit të bukur të Allahut xhaleshanuhu Al-Muqsit. Emri i bukur i Allahut xhaleshanuhu Al-Muqsit në gjuhën tonë ka kuptimin drejtësi dhënësi. Është i drejtë në gjykimin e tij. Ai nuk i ban pa drejtësi askujt. Allahu xhaleshanuhu është ai i cili ja mundson madhlumit që të realizojë drejtën e vet të dhalimit. Ky emër i bukur i Allahut xhaleshanuhu përmendet në Kur'anin famalar, përmendet edhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në surën Al-A'raf ajetin 29, Allahu Dhul Xhelal thot: "Kul amara rabbi bil qisti wa aqimu wujuhakum 'inda kulli masjid wad'uuhu mukhlisina lahu ad-din kama bada'akum ta'udun." Thuaj, Allahu më urdhëroi mu drejtësinë dhe në tërësi ktheuni atij në çdo namaz dhe adhurojeni atë duke qenë sinqert në lutje vetëm për të. Ashtu sikur që ju filloi spari, ju krijoi spari, do të ktheheni përsëri tek Allahu xhaleshanuhu. Nëpërmjet këtij ajeti kuranor, Allahu Dhul Xhelal na i ban me dije se na ka urdhëruar për drejtësi që jemi të qëndrueshëm në rrugën e drejtë. Allahu Dhul Xhelal na ka urdhëruar që jemi të sinqert, që jemi të palohatshëm në rrugën e drejtë të adhurimit të tij. Ashtu siç i ka porositur të gjithë pejgamberët e tij. Porosia e përhershme e Allahut të xhaleshanuhu ka qenë gjithmonë që ne t'i pasojmë pejgamberët, të cilët ne e sollën nga Allahu xhaleshanuhu shpalljen që ne të punojmë, të jetojmë sipas shpalljeve që na i dërgoi Allahu xhaleshanuhu. Asnjë ibadet, asnjë adhurim nuk pranohet përveç atyre që krihen sipas sheriatit të Allahu xhaleshanuhu dhe me sinqeritet vetëm për me e kënaqë Allahu xhaleshanuhu. Vetëm me këto dy kushte është e pranuar një vepër tek Allahu xhaleshanuhu. Ne e dim se drejtësia e ka kuptimin më të gjatë, i cili përfshin gjitha punët e mira, veprat e mira, sepse realiteti i drejtësisë
është përdorimi i çdo gjaje në vendin e tij dhe vendosja e gjithë shkaje në vendin e vet. Në gjuhën arabe, mes fjalës al-adl dhe fjalës al-qist, që dyja në gjuhën shqipe vinë me kuptimin e drejtësisë, ka dallim. Kur përmendet fjala al-adl, qëllimi me ta është dhënia së drejtës atij që e meriton. E kundërta e kësaj fjale është adh-dhulmu, padrejtësia që në kuptimin e mosdhënies së drejtës së atij që i takon. Kurse kur përmendet fjala el-qist, do thotë që të mos japsh drejtën e një personi dikujt tjetër. Kuptimi i gjatë i këtyre dy fjalëve, të cilat mund përdoren edhe të ndame, thujse është i njëjtë. Drejtësia e përsosur është cilësi, është veti e Allahut xhaleshanuhu. Është veti shumë e rëndësishme dhe shpesh e kërkuar me padurim. Kështu që vetë Allahu xhaleshanuhu e dëshmon për këtë ku në surën Ali Imran ajeti 18 thotë: Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Allahu e vërtetoi se nuk ka zot tjetër përveç Allahu xhaleshanuhu. E dëshmon me laqët, e dëshmon dietarët, dhe se Allahu xhaleshanuhu është zbatues i drejtësisë. Këto vëllezër të ndershëm besimtar, në kuptimin e dëshmisë së njëshmërisë së Allahu xhaleshanuhu, është dëshmi praktike dhe logjike dhe jo vetëm fjalë. Do thotë se nëpërmjet krijimit të tij, të botës dhe krijesave, cilat i udhëheq një sistem unik, me ngjashmërinë e ligjeve të tij, për çdo kohë dhe çdo vend, e ka një program të vetëm. Allahu xhaleshanuhu e ka shfaq praktikisht se nuk ka krijues, nuk ka adhurues tjetër përveç se Allahut Dhul Xhelal. Me një hadith të cilën e transmeton Imam Musliu, thuhet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: nëse jo besimtari e ban një vepër, ati i kompenzohet në këtë dunja, kurse për besimtarin Allahu xhaleshanuhu e ruan shpërblimin e tij hynor, për ta në jetën e përtejme, por e shpërblen me furnizimin të kësaj bote për bindjen e tij që e ka. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na këshillon dhe thotë: ma jepni fjalën për këto gjëra dhe unë ju premtoj xhenetin. Kur të flisni, flisni vetëm drejt. Kur të premtoni, çojeni premtimin vend. Gjithashtu thotë: hiqni dorë nga gjërat që përmbajnë dyshime. Drejtësia prodhon mbretësinë e njeriu të qëndrueshmëri, kurse rrena, gënjeshtra është trembim edhe është e trubullt. Në secilën xhumë, në çdo hutbe e kemi një ajet që e lexojmë. I cili ajet është kështu. Në surën Nahl ajeti 90: Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allahu dhuron drejtësi, bamirësi, ndihmë të afërmve, ndalon nga imoraliteti, nga e neveritura, dhuna. Ju këshillon ashtu që të merrni mësim. Duke i shikuar këtë ajet kuranor, vëllezër të ndershëm besimtar, Allahu Dhul Xhelal na urdhon për drejtësi. Pavarësisht nëse ajo i referohet muslimanëve dhe jo muslimanëve. Pavarësisht se në favor të kujt ose në dëm kujt është. Drejtësia është urdhën direkt i Allahut xhaleshanuhu që e kërkon prej nesh. Të drejtën e duhet jemi me vetveten për kësaj. Të drejtë duhet jemi me prindërit tanë.
Të drejtë duhet jemi me familje tona, me bashkëshortet tona. Të drejtë duhet jemi me vllatë tonë. Të drejtë duhet jemi me vllaznitë tonë. Të drejtë duhet jemi me motrat tona. Të drejtë duhet jemi me kushite tonë, me farefisin tonë. Drejtësia duhet jetë thellë e kapluar në zemrën tonë dhe në veprat tona. Allahu Dhul Xhelal nuk kërkon drejtësi vetëm se me fjalë. Allahu Dhul Xhelal nuk kërkon prej neve që të jemi të drejtë vetëm sa atje ku na konvenon neve. Vetëm sa atje ku dojmë na më kon të drejtë. Tërë jetën besimtari dhe besimtarja duhet jenë të drejtë. Kulil haqqa walau kana murran, thot pejgamberi. Thuani të vërtetën nëse është edhe idhë. Shpesh herë idhë është e drejta o vëllezër të ndershëm besimtar. Mirë po ne duhet ta themi, ndaj vetvetes duhet ta themi, kundër vetvetes duhet folmi. Që ta përmirësojmë vetveten tonë. Jo që mojmë anën këti, që mojmë anën ati, që mojmë anën ati tjetër të kështu me radhë. Thujet vërtetën edhe hoxhës nëse duhet. Thujet vërtetën edhe kryetarit të komunës nëse duhet. Thujet vërtetën edhe deputetit nëse duhet. Thujet vërtetën edhe këshilltarit nëse duhet. E vërteta është një vëllezër, nuk ka dy të vërteta. Nuk ka tre të vërteta. Edhe ki e ka drejt, edhe ki tjetri e ka drejt, edhe ai tjetri e ka drejt. Kjo nuk ka vërtet. Kjo nuk ka drejtësi. Kjo është kajs. Po më konët më konë mirë, edhe me ketë, edhe matë qetëri. Jo, haki është një, e drejta është një, dhe drejtësia është një, vëllezër të ndershëm besimtar. Nuk ka dy drejtësia, nuk ka tre drejtësia, e pesë drejtësia. Sikurse mundohemi në ditët e sotit ta bëjmë. Vazhdim vëllezër të ndershëm besimtar, do të ndaj me ju një ngjarje e cila pak ka shumë e gjatë, por inshallah deri të thirrë zoni do ta përfundojmë. Transmetohet për 2-3 nga fisi Quraysh, cilët kanë pasur role të rëndësishme në historinë e fesë islame. 2 të ishëm të mëdhej ka qenë. Bëhet fjalë për Omer ibn al-Khattabin, i cili ishte shok i pejgamberit alayhis salam dhe dikur u bë kalifi i muslimanëve, udhëheqës i muslimanëve. Dhe Khalid ibn Walid, i cili ka qenë një prej luftarëve më të mëdhenj që ka njohur dhe do të njohë deri në ditën e Kiametit historia islame. Sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka emërtuar me një emër shumë të madh, Saifullah, shpata e Allahit. Pse? Sepse ka qenë një prej luftarëve më të mëdhenj, më strategik që ka ekzistuar në sipërfaqen e tokës. Këto dy ishin shok para se ta pranojnë fenë islame. O thojshin dhe bëshin tregti bashkë. Ku do që u dëshke me shku tregti me bo, këto ishin bashkë. Shok nga atë, shok të afërt ishin. Me një rast, tregohet se këto u thunë për në Sham, në Sirinë e sotshme, për me bo tregti dhe morën mandaf arab, ari dhe stolit të ndryshme, arabe, cilët kishin shumë çmim të lartë, shumë çmim të madh. Ata në tregën ndërtuan një çadër dhe i vendosën mallat e veta. Por çdo ditë po bojnë tregti, një ditë një djalë i ri, i cili erdhi te çadra e këtinve me roje dhe filloi me këshirë stoli që i kishin vendosur to. Ti djalë i ri i ranë si një gjerdan i shtrenjtë me xhavahire. Me që ishte shumë i shtrenjtë, nuk ishte me vete pare. O a kërkoj këtë stoli me xhavahire që a japin kështu që të ne e sërmit ose ditëve në vijem, o a ktheje paret. Këto ranë dakord, duke i prit ditën e nesërme që ti marrin paret dhe të kthehen Mekë. Mirë po djali i ri nuk e nesër. Kalun disa ditë që djali s'po vjen. Në fund vendosën të vesen për këtë djalin e ri i cili u thojke dhe heske me roje. Atëherë Khalid ibn Walid nuk ishte shumë kam gult me shku me kërku. Mirë po Omeri radiallahu anhu ishte ai i cili kërkoi që me çdo kusht ta gjejnë, sepse e mur
atë pasuri për me ja u kthi parët, për me ja pru parët. Kështu që me fjalë të tjera, Omeri radiallahu anhu insistoi që drejtësia të shkojë në vend. Shkuan te autoritetet asaj kohe. Ishte një mbret. Dhe ka kallëzuar ngjarjen çka i ndodhi. Mbreti i priti si mysafir. Ju dha ushqim, ju dha pije. Dhe ju tha se shumë shpejt ka me zgjidh këtë çështjen tuaj, vetëm se dilni te pallati jem shëtitni. Tin që këtë anë, anën e gjatë, tin anën e majtë. Shkuan, po shëtitën, shofin lloj-lloj dhome, tulli çfarë pasurie u habitën. Mirë po, me një dhome panë, kokën e premtë ati princit, që kishte shku dhe va kishte morë Gjerdanin edhe s'va ka çu parat. Tjetri e pa trupin me një odh tjetër, me një dhomë tjetër. Dhe kur u takun, njoni tjetrit i than, e lem tere. A e pave? E pave? Mbreti i pagoj shumë fish për damin që ja kishte sjell princi. Mirë po këto di, u monën vesh këtë ngjarje, këtë ndodhim si kallëzojnë më kërkuj. Kalun shumë kohë. Omeri radiallahu anhu u bë halifi musliman, më udhëheci muslimanëve. Khalid ibn Walidi u bë komandant shumë i madh ushtarak, edhe i caktoi guvernator, sikur kryetar komune sot që e përdorni, me një qytet të madh. Khalid ibn Walidi kishte merak shumë luksin. Llojt ndërtoi ndërtesa të mëdha në stilin persian. E për veti e ndërtoi një pallat të madh, cilin pallat punsoi shumë njerëz. Mirë po, një ditë prej ditëve e vizitoi një vend në të cilën rreth ke një lumë. I shkoi me një ati ta ndërtoi një xhami. Mirë po, te xhamia kishte probleme vëllezër të ndershëm besimtar. Sepse vendi ku po do me ndërtu një xhami ishte një shtëpi. E ajo shtëpi ishte e një jo besimtari. Çka ndodh Khalid ibn Walidi? Khalid ibn Walidi ish për e vetë. Ju drejtu disa herë, i afroj çmim që ka çmere. Qatë më e shpijen, mirë po jo besimtari, s'po do me avon. Nuk ta japë dhe fund. Mirë po ke kishte fuqin, ke kishte forcën, e mori aprishi shpijen, nisi e ndërtoj xhamin. Jo besimtari, thot ka hub drejtësia, s'ka drejtësi, edhe musliman s'kan drejtësi, sepse janë njoft muslimanët në atë kohë dhe duhet njihemi kështu se jemi të drejtë. Çka ndodh? Çohet edhe kërkon drejtësinë. Çohet edhe shkon në Medinë. Te Hazreti Omeri radiallahu anhu dhe ja tregon ngjarjen, ja shpjegon ngjarjen. Ka ndodhur një problem kështu për fillim dhe mbarim, mos përsëritni. Omeri radiallahu anhu se aty ke mallin e halifës, pse? Nuk e make vetën të madha, s'kishte truproja, a nuk e ruajshin njerëzit ata, nuk e ruajshin rojet e mdhoja se kurse sot që ruhen kryeministrat tonë, kryetarët e shteteve tona, a di se tutën për popullit vet. Kanë gjunahë ndaj popullit vet, për çfarë të ruhen edhe tutën. Çka ndodhi se të ndarshëm besimtar? Hazreti Omeri shkon të ndreqën çerpiçit, ndreçke për çerpiçit shtama. Ishte ndreq një shtamë, sa që kjo besimtari kujtoj se dikush ka luajtur që është kjo halifja muslimanëve, udhëheci muslimanëve. Çka ndodhi? E përshëndeti dhe ja kallëzoi rastin. Të ndreqën shtamën prej lloçit, të ndreqin një shtamë dhe i shkryti fjalën elem tere. E ki pa? Ta merri që këtë shtamë dhe çoja Khalid ibn Walidi dosti tem. Jo besimtarit ju duk kjo çështje sikurse se mund do. Sikurse bani mall. Sikur se lujti me ta, po me këtë shtamën, shkrujti diçkas. Shkoj disa ditë tentim të takoje Khalid ibn Walidin, mrini me hinje Khalid ibn Walidin.
Vetëm ja dërzoj shtamën, kur e pa lën të re. A e ki pa. Nisi më u dridh, po dridhet Halid ibn Velidi piçkajt. Për rasin për ngjarjen në kohën e Xahilmëkit kur i kanë ndodhur kur kanë qenë në Sham. Dhe minihan urdhoi që të prishë xhamia dhe t'i kthehet, t'i kompenzohet dëm shpërblimi që ja kanë marrë shtëpinë me dhunë pa e vet, pa lejen atij. Në ndërkohë jo besimtari i drejtohet dhe i thot çka ka ndodhur, ka mundësi me më kallëzu ngjarjen si ngjarje. Ja shpjegon ngjarjen. Thot kjo është drejtësi e Zotit dhe për këtë drejtësi e deklaron shahadetin jo besimtari. Vëllezër, shahadetin e deklarojnë njerëzit me punët tona të mira, me drejtësinë tonë, jo me llafet tona, jo me mohabetet tona. Me mohabet kërkush se pranon shahadetin. Me mohabet kërkush nuk mërin xhenetin, me mohabet me fjalë. Me fjalë nuk shkohet në xhenet, me vepra shkohet në xhenet, o vëllezër të ndershëm besimtarë. Ne me vepra drejtësinë tonë do ta tregojmë. Sikurse e treguan këto sahabe, këto shokë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër të ndershëm besimtarë, edhe ky emër i bukur i Allahu xhaleshanuhu ka disa prej fryteve, disa prej të mirave. Mesin e tyre është se Allahu xhaleshanuhu është i drejtë, e don drejtësinë dhe na urdhon neve për drejtësi. Prej fryteve të besimit në këtë emër është që jemi drejt kudo që jemi, në familje, në punë, edhe në shoqëri. Drejtësia e përsos është vetia Allahu xhaleshanuhu, një vetia shumë e rëndësishme nga ana Allahu xhaleshanuhu që na urdhon secilin prej nesh. Dhe prej fryteve të besimit në këtë emër është vendosja e drejtësisë duke mos deviju as majtas e as djathtas. Në rrugën e vendosjes drejtësisë nuk ka pse të krihet frikë nga askush. Muslimanët duhet të jenë bashkëpunues, ndërveprues, mbështetës të njëri tjetrit dhe kontribues për çështje të drejtësisë. Mos jemi nga ata të cilët shpesh herë që thojnë mos se kam gale, unë mos më intereson, unë nuk ban më përzi, asaj tjetri s'ban më përzi, edhe zullumët, padrejtat na vijnë edhe në shtëpitë tona pastaj. Sepse unë s'përzina, ti s'përzihesh, e kush ka më përzi? Bashkarisht që lusim Allahun xhaleshanuhu që ky emër i bukur i tij ta solisi imanin ton, ta solisi besimin ton. Gjithë çka kemi i bukur i Allahut xhaleshanuhu që ne jemi nga besimtar që vazhdojmë këshillat e Allahut xhaleshanuhu, këshillat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, elhamdulillah. إلهي وخلاقي إلهي